Mungesa e qershisë në treg për konsumatorët e temperaturat e ulta që kaluan një muaj më parë frenojnë prodhimin vendas. Ndryshe nga vitet e kaluara, ku prodhimi i qershisë ishte i bollshëm, këtë vit ka një mungesë të theksuar. Si pasojë, edhe çmimi ka shënuar arritje, duke arritur deri në 600 lekë për kilogram. Ardit Keqi, tregtar në tregun agro-ushqimor, tregon se ky vit ka qenë i dobët për sa i përket prodhimit të qershisë. Kur qershia ishte në lulëzim, temperaturat ishin të ulta dhe për këtë arsye kemi mungesë të saj në treg. Në vitet e kaluara kishte prodhim të bollshëm dhe çmimi ishte rreth 200 deri në 300 lekë për kilogram, më i pranueshëm për konsumatorët, ndërsa këtë vit çmimi për 1 kilogram qershi varion nga 500 deri në 600 lekë për kilogram në tregjet e Pakicës. Vitet e tjera ka patur qershi me bollëk dhe çmimi ka qenë më i arsyeshëm, por këtë sezon qershia mbetet fruti më i shtrenjtë në treg për konsumatorët. Aktualisht në tezgat e tregut vërehen kryesisht prodhime vendore, sidomos perime të ndryshme që janë në sezon dhe me furnizim më të qëndrueshëm, ku çmimet nga dita në ditë rriten në merkatat e fruta perimeve.